Rezultatet në çdo vend kanë treguar prioritete edhe përparim të masë ekonomik. Njëjtën gjë po që si bisedoni me irlandezët, e thonë ata, thonë se dikur 1800 diçka popullata ka vdek për buksë, thatësi e madhe, s'kanë pas patate. Ndërsa ata shkanë standart, dart. Nuk ka filozofi në gjeneratat pak më të vjetra, e dhim se bulgarët një kohë vishin në Maqedoni të blejnë gjëra, ndërsa ne shkojshim, shithshim Bulgari artikuj që të ne nuk i quishim se janë do një standart i lartë.